kjo është mënyra se si percepton problemin Kosovë Serbi kryeministri i Shqipërisë. Ai mendon që gjithë problemi qëndron në kokën e Albin Kurtit, eventualisht edhe në atë të Aleksandar Vučićit, por dhe mirë po ky problem është shumë i thellë se kaq. Është një përthyrje interesash të cilën ndoshta liderat e vendeve mund të jenë pjesë e problemit, por që gjithsesi nuk janë gjithë problemi, ose të paktën një nuk janë pjesa kryesore e problemit. Pjesa kryesore e problemit është lufta për territor, është ndeshje në mes të dy ideologjive kombëtare, dhe kjo nuk është që këtë problem ka lindë vetëm se po mund ta zgjidhin Kurti Vučići. Të nuk e kanë zgjedhur as Thoçi Vučići, as Thoçi Tadiçi, Nikoliçi etj. Domthonë është një problem shumë më i thellë se kaq. Desha të them këtu kur jemi po si zgjidhet kjo historia tërë, në qoftë se ideja është që, domethënë, praktikisht të arrihet në një marrëveshje, besoj në kornizën e atyre çfarë është diskutuar në Paris edhe në Ohër. Kjo është por nuk shikoj çdo zgjidhje, çdo e qëndrueshme duhet të bazohet në realitetin e terren. Nuk mund të japësh ti të propozosh një zgjidhje ta zonë që të formosh asociacionin në Dranicë. Se aty ku nuk ka sërbë.